Dikur thoshin se po të mbilljesh rebel në kopësht, nuk ishe pse i trëmbeshe së mundjeve. Ky fermer në shtigjen të kuksit prej 2 vitesh po kultivon këtë bim. Qëllimi i tij është që krejt sipërfaqen e tokës ta mbjell me sherebel. E njohur nga kohët e lashta për qëllime mjekësore dhe kulinaria, Slani ka gjetur fitimin sot. Në vëritin me millën e një 20 dilim shivet. Sherbele? Po, sherbele. A ka le vërdi? Po, ka. Sherbele a ka le vërdi. Sherbele, në vëritin me 20 dilim me millë. Nëse do të kishte investime serioze për të përmirësuar sistemin e vaditjes, të paktën siç ishte para viteve 90, në kukës çdo fermer do t'i kthehej bujqësisë. E pra si shihet edhe nga pamjet, tashmë fermeri kuksian po i kthehet traditës dhe bujqësisë. Ndryshe nga çka kultivuar herë tjera, tashmë janë shkëtyer edhe bindet medicinale. Sipërfaqet e tëra në kukës janë mbjellur me sherbele dhe duket se rezultati është i pritshëm, i matshëm dhe i dukshëm. Në kukës më shumë se 35 hektar janë mbjell me sherebel. Shteti ka dhënë subvencione për nxitjen e kultivimit të kësaj bime medicinale, ndër më të kërkuarat në tregun farmaceutik.